Seanca për rastin Sopoti përsëri u anulua me kërkesë të avokatëve të cilët kërkuan kohë për përgatitje pasi tashmë ky rast është në duar të prokurorisë speciale publike dhe madje ka edhe trup të ri gjykues, duke marrë parasysh se bëhet fjalë për një periudhë të gjatë nga seanca e fundit dhe se tani ka trup të ri gjykues dhe prokuroria speciale publike kërkohet anulimi i seancës. Seanca të prolongohet për periudhë shumë të shkurtër. Ngjarja tashmë ka 15 vjet që ka ndodhur, prandaj na duhet pa kohë për provat e reja, tha Vullnet Paçuku. Nëse Raufi kërkoj që të akuzuarit të shohin edhe provat e lëndës, në seancën e ardhshme do të thirren edhe dëshmitarët e kësaj ngjarje.